Zoti Kryeministri, do më lejoni tani së me ju fillimisht. Ne këtu patëm në diskutim më përpara mbi rezultatet e indeksit të biznesit të realizuar nga Dhoma Amerikane, gjithashtu edhe mbi raportin Doing Business, për cilën ju jeni njohur. U ngritën shumë problematikat me cilat ju e dini janë çështje që fillojnë që nga taksat, korrupsioni, informaliteti, klima e biznesit. Ajo që duhet dija nga ju, si lecon qeveria shqiptare këto rezultate, këto shqetësime që përcillen nga biznesi dhe nga raportet të tilla? Faleminderit për ftesën. Them drejtën, ne jemi në kontakt vazhdueshëm me komunitetin e biznesit, jo vetëm direkt, por edhe indirekt nëpërmjet anketimeve që bëjmë për përdorim të brendshëm. Dhe jemi të vetëdijshëm për problemet, për shqetësimet dhe për sfidat tona. Besoj që sidoqoftë gjërat kanë filluar të marrin një formë caktuar, formën që ne dëshirojmë që t'ju japim. Sigurisht ka akoma shumë për të bërë, por është e sigurt që të dhënat që kemi në dispozicion flasin për një fazë të re. Kemi një rritje shumë të ndjeshme të ardhurave nga doganat dhe nga dhatimet që i përgjigjet dhe sfidës shumë ambicioze të dakordsuar dhe me fondin monetar për një rritje të madhe të ardhurave. Është rezultat i mirë administrimit dhe i luftës kundër korrupsionit pa asnjë dyshim. Kemi një shifër shumë domethënëse në këtë panoramë që është 30.263 persona të regjistruar në punë, pra të formalizuar, që paguajnë taksa dhe kontribute, një shifër jashtëzakonisht e lartë për 4 muajt e parë të vitit. Kemi 4.400 biznese më shumë të regjistruar dhe një pjesë e konsiderueshme e tyre janë biznese të formalizuar. Nëse kemi një shifër shumë herë më të lartë se sa njëta periudhë një vitin parë, dua të nënvizoj se ka dy elementë shumë të rëndësishëm në këtë shifër krahasuese. E para, që një vitin parë 10% të ardhurave të buxhetit nga biznesi e zinin gjobat. E mbajmë mend gjithë edhe Dhoma Amerikane ka shprehur një shqetësim të hapur për gjoba të kthyera në një instrument për të nxjerrë lek për buxhetin. Këtë vit, kjo shifër është shumë herë më e ulët, thuaj se e pa përfilshme në krasim me të tërën dhe normale përënda një sistemi ku ka edhe gjoba, kuptohet. Dhe dyta, nëse të ardhurat nga tatimi i vlerën shtuar në shifrën krasuset një vitin parë për një periudhë, zinë një mesatare për 6%, sot, tatimi i vlerën shtuar zinë mesatare për mbi 20%. Për muaj në prill, ishte 24%. Ka një rritje të vazhdushme të ardhurat nga tatimi i vlerën shtuar që për sëri do të thotë luft kundër informalitetit dhe kundër korrupsionit. Kundër korrupsionit, sepse dhe i dje, këto shifra nuk ishin të pa arritshme, por praktikisht nuk arrijeshin për shkak sepse preferoheshin parat në ndorë. Ne kemi ndërtuar një sistem që është i kontroluar nga brenda dhe që e bën shumë të vështirë blerjen e heshtjes apo e symbylljes agentëve të dhimorë. Shqipëria është në rrugën e integrimit evropian. Në pret tashmë të vendoset çështja e statusit, por siç keni thënë dhe ju, statusi është një instrument stimuli, një pilul antidepresive.
ndërkohë që me këtë erë me këtë frymë euroskepticizmi edhe pas zgjedhjeve të fundit europiane duket se procesi I zgjerimit do ngadalësohet apo më së miri do të jetë gjithnjë më I vështirë. Në këtë kundërshtrim, qeveria shqiptare çfarë mund të bëjë për të hapur perspektiva të reja biznesit në mënyrë që biznesi të mos gjendet I papërgatitur ose I paraprihet reformave të cilat të kërkuara nga Bashkimi Evropian duket se do vonojnë për shkak të një procesi të ngadalësuar. Soj se biznesi ndjehet shumë keq se do vonohet pak ky proces, sepse besoj që biznesit si gjithë vendit I duhet kohë. Dhe biznesi në radhë parë duhet shumë kohë për të mos u tretur krejt në atë detin e zgjerimit. Por për te I kësaj, do thosha e para që fakti që ne sot kemi një qeveri që përfundimisht ka ndarë epokën kur rimbursimi të VSH-s ishte një lëmosh që jepej si bas dëshirës dhe mbi të gjitha merej përgjësisht me para në një proces automatik brënda 60 ditësh dhe I ndërtuar në mërët atil që nuk ka nevoj për të paguar bakshish, sepse merë I pari a I që hyri pari. Pra me atë parimin first in, first out. E dyta, që një qeveri më në fund me përsipër t'i kthej sipërmarrjes parat që I ka për shkak të kontratave që kanë shkruar me të tretët dhe që për një kohë gjatë nuk I ka respektuar edhe kjo është besoj mbyllja një epoke dhe hapja një epoke tërësisht tjetër, përgjegjshmërie nga ana e qeverisë që për shumë vite I dha vetes një të drejtë më shumë se sa sipërmarrja apo se sa qytetari, të drejtën e ushtrimit forcës mbi kontratat, qofshin kontratat e përcaktuara nga kushtetuta, qofshin kontratat e përcaktuara nga marrëdhënia e dy palëve. Dhe kjo ka të bëjë, mendoj unë, me një demokratizim substancial të ekonomisë, ose një hap të rëndësishëm dhe I demokratizimin substancial të ekonomisë. E dyta që do thosha është që kam përshtypjen që sot ende, si përmarja nuk është e vetëdijshme për një ndryshim shumë të rëndësishëm që ka ndodhur në strukturën ekonomike të vendit tonë. Ne nuk e kemi më ekonominë të varur nga burimet tradicionale, po I quaj, të rritjes së periudhës tranzicionit. Që do thotë, ne kemi nevojë për burime të reja rritje. Spari, nëse remitancat, dërgesat e migrantëve, ishin një burim konstant rritje ekonomike me një përqindje shumë të rëndësishme në të ardhurat vjetore, ky burim po shkon duke u shterur. Nga njëra anë, sepse normalisht historia tregon që gjenerata e dytë e emigracionit fillon të rrihet nga ose më saktë kur gjenerata e dytë fillon dhe rrit kërkesat e veta për të shkuar në universitet, për të dalë në jetë, për të fejuar, për të martuar, për të marrë shtëpi, për të bërë prindë kështu me radh, gjenerata e parë fillon të rrihet nga dërgesat për njerëzit në vendin e origjinës dhe fillon përqendrohet tek kursimet dhe tek shpenzimet aty. Por edhe për një arsye tjetër, sepse dy drejtimet kryesore që furnizonin këtë burim rritje ishin Greqia dhe Italia. Janë ende, por çdo vit ne kemi një ulje drastike të këtyre të ardhurave që I kemi marrë fatkeqësisht për të mirëqenë për një kohë gjatë. Së dyti, bumi ekonomik, bumi i ndërtimit nuk është më. Pra, investimet e parave në tulla, në laç, o burra ku dali, jo vetëm që nuk janë më në sasinë që ishin, por
janë gjithmonë më të kota. Dhe stoku sot I apartamenteve të pashitura flet qartë për faktin se biznesi është investuar në një periudhë të gjatë inercie në një drejtim tërësisht gabuar. Së treti, edhe kreditimi I ekonomisë në mënyrë dhunshme, po e quaj, në mënyrë të imponuar, në formën e mos pagesave mbrapsh, nuk është më, sepse këtë e kemi ekskluduar. Atëherë, ne duhet punojmë me burimet e tjera të rritjes. Dhe besoj që është koha që kush ka para, të kthej kokën nga fshati, të kthej kokën nga bujqësia, të kthej kokën nga blegtoria, të kthej kokën nga agropropunimi, të kthej kokën nga eksporti I produkteve të fshatit. Ne kemi aty një potencial shumë të madh, por jemi ende shumë larg hapjes një kapitulli investimesh nga sipërmarrësit e vërtet, jo përmes sipërmarrjes që lind dhe rritet me ritme shumë më të ulta se sa ç'është rritur sipërmarrja këtu në qendër atje në fshat. Dhe kjo do të thotë që të investojmë në një burim të ri rritje ekonomike të përbashkët, por dhe në një burim të ri të ardhurash. Një burim të ri të ardhurash dhe një burim të qëndrueshëm. Shembujt e suksesit sot në fshat që janë të panjohur dhe janë I bindur që gjithë organizatat e biznesit sot nuk I din. Janë shembujt të panjohur për qeverinë. Jo për ne, po nuk ekzistojnë në rekordet, në librat, në memorien zyrtare të qeverisë, janë shembuj që flasin për sa shumë potencial suksesi sipërmarrës dhe ekonomik të përbashkët kanë fshatë sot. Njerëz që eksportojnë me sukses, njerëz që kanë krijuar zinxhir vlerash me sukses, njerëz që pas një mbështetje kanë arritur të bëhen pikë referimi për shumë vende, apo sipërmarrës, ose grumbullus, ose shitës nga shumë vende, që shfaqen në një periferi të lushnjës, dhe askush nuk e di. Qëfarë, ndo unë kam qënë shumë I befasuar në një magazin perimesh në lushnje, në një vënd të humbur që s'kësha qënë kur, hyra dhe aty në momentin kur unë isha brënda fliteshin 4 gjuhë. Pra, 4 gjuhë pa logaritë Shqipen 5. Së dyti, turizmi. Është një burim rritje që dhe mësot është shpërdoruar në mënyrë barbare dhe nuk nga ka dhënë ato që duhet nga jepte. Investimet në turizm me siguri kërkojnë dhe këtu bashkohem me Zotin Lega një rol shumë të rëndësishëm të qeverisë për t'i orientuar dhe për të krijuar gjithë lehtësirat e nevojshme. Streti, sot, ne vazhdojmë të marim të dhëna për faktin se jetojmë mbi një pasurit madhe në toksore të naftës dhe të gazit. Pa haruar pasurin tjetër të jashtëzakonshme që kemi, jemi vendi I dytë më I pasur në Europë për ujë. Dhe ne sot kemi trashëguar një situatë prej xhungle në industrinë e naftës, ashtu si kundër kemi trashëguar një situatë prej falimenti total në gjithçka lidhet me ujin. Por, kjo nuk do të thotë që të mos kthejmë sytë ashtu si që duhet në këto drejtime, qoftë për ndërtuar një model të qëndrueshëm zhvillimi dhe siguri energjetike, qoftë për të kuptuar dhe për të vepruar, dhe kuptohet këtu përsëri sipërmarrja duhet ta shikojë ndryshe këtë çështje, sepse janë bërë investime për ujin e pishëm, plus për shitje, por kanë qenë të një mase shumë të vogël për të përballuar një konkurrencë shumë të madhe globale. Dhe këtu duhet kuptuar si mund të krijohet masa kritike, sepse pas mund të vori ndryshim uji ynë, dhe kjo është gjë e provuar, nuk po e them si patriot këtë gjë, ka cilësi shumë veçanta, siç ka
cilësi shumë të veçanta vaj ullirit, për shumë vaj yni ullirit është një produkt I cili ka një kosto, dhe me kostot lartë. Por kjo dhe me kostot lartë dhe nuk është një produkt për tregjet, po themi e konsumit gjërë. Por ama, në, me, me strategjit e duhura, mund tjetë një produkt I posaçëm, si që ka produkte shumë posaçme, që mund të ketë sukses pikërisht sepse është I shtrenjtë, po them. Dhe sigurisht që pastaj vim tek tek manufaktura ku ne do, kemi vendos një theks shumë fort, dhe këtu nuk kam parasysh vetëm fasonet, po çdo formë industrie prodhuese dhe përpunuese që është një tjetër burim I rëndësishëm rritje për ne. Janë burimet e reja të rritjes, ku ne duhet investohemi shumë fort. Tani, përsa I përket Europës, kjo është një temë që bëhet gjithmonë më interesante, dhe unë me shumë kënaqësi dhe me pak, ndoshta egoizëm, konstatoj që gjithmonë më shumë njerëz tani e kuptojnë çfarë kisha parasysh kur thosha ekstremistët. Se në fillim, u gjetë një konsensus I madh I pro-europianëve këtu për të thënë që që janë këta ekstremistë, ku ka ekstremistë në Europë. Ekstremistët në Europë jo vetëm janë, por rrezikojnë të bëjnë gjithmonë më të fuqishëm për shkak se Europa është gjithmonë më taktike edhe gjithmonë më pak strategjike. Europa ka lindë si një projekt strategjik dhe është katandisur në një lojë taktike që varet nga zgjedhjet e ardhshme në 28 vende. Çdo vend ka zgjedhje dhe varësisht zgjedhjeve mendon se ç'a do thot në Europë dhe ç'a do lejoj me votën e vet në Europë dhe ç'a do pranoj në Europë. Dhe unë dua të besoj shumë që kjo val e ngritur anti-europianizmi dhe ekstremizmi me nota diku fashiste, diku raciste, diku anti-muslimane, diku të gjitha formave, do të shërbej për ta shkundur Europën. Për ta shkundur Europën dhe për të shkundur gjithë partitë progresiste apo të moderuara, që të kuptojnë se nuk ka lojë që mund të fitohet në terrenin e ekstremizmit. Dy fitore, do me thënë se të zgjedhjeve europiane, flasin shumë qartë. Fitoria e kancelares Merkel në Gjermani dhe fitoria e kryeministrit italian në Itali. Ishin fitoret e dy liderve dhe të dy partive që asnjëherë, për asnjë sekond, nuk kanë hyrë në asnjë lloj flirti me tezat e ekstremizmit. Asnjëherë për asnjë sekond nuk kanë treguar muskujt që kush është më I fortë për të penguar emigrantët, kush është më I fortë për të luftuar me muslimanët, kush është më I fortë për të bërë kombin kundër Europës, apo kush është më I fortë për t'i dhënë Europës mësime. Dhe ja ku janë rezultatet. Sidomos fitoria në Itali, pasi ajo në Gjermani ishte rezultat I një ecurie shumë më solide dhe shumë më pak të diskutueshme, tregoj që dalja ball për ball këtyre lloj forcave që me një qasje shumë të rrezikshme janë bërë sot kërcënim për projektin e madh të Evropës Bashkuar është e vetmja rrugë. Rrugët e tjera çojnë në katandisjen e disa nga partive të mëdha progresiste që sot kanë dalë forca dyta, e forca treta, e forca katërta, sepse ranë në tundimin që të bënin si të fort me emigrantët, të bënin si fort me kundër zgjerimit, që të bëheshin më skeptik, të bëheshin më proteksionist ndaj Europës vjetër. Dhe sot Europa është në një fazë kur duhet realisht zgjidhi dilemë, që do të jetë taktike apo do të kthehet dhe të bëhet strategjike. Nëse Europa do të vazhdojë të mbetet taktike, me siguri gjëra shumë më të rënda do të na shikojnë sytë se sa që na panë në zgjedhjet europiane, sidomos në dy apo tre vende kyçe për Europën. Nëse Europa do të bëhet strategjike dhe nëse Europa do të kuptojë në këtë rast që I duhet Ballkani Europës, po aq sa I duhet Europa Ballkanit. Dhe këtë nuk e them për slogan, e kam bindje. Me një Ballkan të pa integruar tek dyert e Europës, Europa është shumë më në siklet se sa po ta ketë dhe Ballkanin brenda.
është shumë më pak e gatshme dhe shumë më pak e mbrojtur dhe shumë më pak e sigurt duke pas Ballkanin jashtë sesa duke pas Ballkanin brenda. Që nga lufta kundër krimit të organizuar, tek lufta kundër çdo lloj forme ekstremizmi dhe tek kompaktësia e gjithë konfiguracionit euroatlantik. Pastaj që edhe ky është jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm dhe jam i bindur që për mosarë pastaj të statusi i vëndë kandidat, ju e dini mendimin tim, prapë edhe këtu shumë kush përpiqet thotë kundër të në kotë për konsum, por mendoj që statusi i vëndë kandidat për Shqipërinë, do më hezitimi ndaj statusit është një formë shumë e qartë e smundjes që ka Europa sot në kuptimin e pamundësisë për të parë më larkë se sa në zgjedhjet e ardhshme, se sa në muajin e ardhshëm. Ndërkohë që Shqipëria duhet ta kishte marrë statusin e vëllimit kandidat në dhjetor, do të kishte pasur më pak konflikt politik edhe këtu, çështja që u prek, se do kishte pasur më pak tundim për ta kthyer në konflikt gjën që të pengojmë pastaj statusin, pastaj themi që ja ishin këta se këta kanë të paaftë etj etj. Do kishte pasur shumë më tepër mundësi për të shkuar shumë më përpara edhe në rajon, në disa aspekte, dhe mbi të gjitha, në fundit, nuk është se duke mos qenë antar të Bashkimit Evropian, ne nuk jemi Europian. Ne jemi Europian, po aq sa që janë Europian, Gjermanët, Francezët, Anglezët, Danezët, ata janë antar të një bashkimi, ne nuk jemi antar. Po, kjo nuk na bën me më pak të drejta për të thënë atë që mendojmë për Europën, për Bashkimin Evropian dhe për të ardhmen e përbashkët, ndërkohë që për sa na takon dhe ta mbyll këtu se ndoshta zgjidhet pak, ne duhet vetëm që të presim që Komisioni Evropian nëpërmjet raportit progresit të thotë fjalën e vet nëse ne i kemi qëndruar një për një të gjitha detyrimet tona. Në momentin kur ne do të kemi një konfirmim të tillë nëse do ta kemi, dhe unë shpresoj do ta kemi, ne e kemi bërë detyrën tonë. Në kohë të tjera më të mira, Europa nuk do ta diskutonte, sepse është Komisioni Evropian që thotë këta e kanë bërë detyrën, pra është njësoj si një komision provimesh thotë këta e morën provimin dhe pastaj drejtoria thotë prit një minutë se do ta shohim vjesht të punë se ne kemi cale të tjera. Dhe kështu jemi në katandis në këtë Europë që jemi sot. Po ne të marrim detyrën para Komisionit provimit. Pastaj të presim drejtorinë se çfarë vendimi do marrë. Faleminderit.